Vullnet të luftës kundër korrupsionit, kështu e konsideron Kryeministri Edi Rama procedurat e policisë dhe më pas prokurorisë mbi skandalin e ngrabitjes, ku është përfshirë zyrtarja Alda Klosi. Nuk e di kur do ta kuptojnë disa që reforma në drejtësi dhe forcimi i institucioneve ligjzbatuese bëhen pikërisht për të pastruar lumin. Prandaj, kur del lumi falpunës së këtyre institucioneve, s'duhet haruar se këto janë provat e vullnetit tonë kundër korrupsionit. Ndër të tjera në postim, Kryeministri paralelizon veprimet që do të ndërmerre në këtë rast me ato të qeverisë paraardhëse, duke thënë se nuk do të ketë mburoj politike për fajtorët. Ai inkurajon organet kompetente që të shkojnë deri në fund rastit. Unë uroj vetëm që të shkohet sa më shumë deri në fund historive të ulta me para të pista dhe forca e ligjit të mos ndalojë përpara askujt, kur faktet provojnë se është shkelur ligji për përfitime të paligjshme nga kushdo qoftë. 120.000 euro janë grabitur në shtëpinë e Alda Klosit nga pastruesja Rozeta Dobi dhe djali i saj. Klosi është aktualisht pjesë autoritetit të mbikëqyrjes financiare, ndërsa më parë ka qenë shefe e kabinetit të ish-ministrit për ndërtimin, Arben Ahmetaj.